Jemi këtu në pjesën e dytë të emisionit e paralajmërova që së bashku me psikologën Antigona Qena i Sediu do të flasim për gjendjen psikologjike, shëndetin mendor pas COVID-it. Mirëseerdha Antigon. Se gjeta Saron, faleminderit që jeni sot me neve. Faleminderit. Është një temë shumë e nevojshme për me trajtu, pak para se të vinit ju kemi folur dhe me pulmologun Besimorina, sepse është një gjendje që po zgjat jo vetëm me ditë ose javë, por edhe me muaj, gjendja shëndetësore e përkeçuar me pasoja pas Covidit, por jo vetëm ka, sikur nuk mjafton, është edhe ai ankthi dhe ajo përjetimi simptomave psikosomatike që po na shoqëron tutje. Si shpjegohet kjo Antigon? Natyrisht, me gjitha informacionet që tashmë I kemi marrë për Covidin në media dhe nga përvojat me familjarët ose përvojat personale, personat të cilët ende nuk janë prek nga Covidi ose potencialisht po ekziston mundësia që të prekemi dhe për herën e dytë, natyrisht që kjo krijon një ankth, një stres, I cili ka të lidhet me frikën prej smundjes dhe me frikën prej vdekjes dhe kjo frikë natyrisht ka lënë në ankth nëse nuk menaxhohet si duhet dhe nëse rritet intensiteti I saj. Fakti që Covidi është një smundje e cila po merr jetë, pra pa tjetër që është balafaqimi ynë direkt me vdekjen dhe askush natyrisht nuk do donte që të prekej as familje, as vetë nga kjo situatë. Gjithashtu edhe izolimi dhe shumë gjanat të cilat tashmë duhet të përmbajmë, shumë regullat të cilat ne na duhet të përmbajmë e qoftë këto problemet se ne nuk mund të takojmë njerëzit ashtu si që kemi taku më përpara, nuk mund të organizojmë ahengjet, nuk mund të udhtojmë në vendet e ndryshme që u përpushime, edhe nëse banë këto udhtimet janë gjithmonë me ato masat strikte, krejt tona kufizojnë lirin tonë personale dhe lirin e levizjes dhe vetë vetë ju rritët një loj agresiviteti, një loj mlefi, ndaj gjithë tyre regulave, sepse ne nuk mund të jetojmë me regulat të reja, e mi mësu në një mënyrë të caktuar të jetumit dhe tashmë duhet të kryojmë standardet tjera. Kjo natyresh shkakton atë ndjenjën e ankthit, sepse ndjehemi si kur jemi të ngulfatun, të lidhun, kushtimisht, po them emocionalisht, ndihemi ashtu, si kurse jemi të lidhun dhe nuk mund të levizim lirëshëm. Është shumë interesant kjo pjesa e këti ankthet që po e përshkruni, jo është dëherë ne e njohim si ankth, shpesh kërkojmë ndihmë në shumë fusha tjera të shëndetësis, edhe ku rezultojmë me analiza rezultate shumë të mira, me shëndet të mirë, por që kjo ndjesia vazhdan të jetë shumë e praneshme. A mundesh me na tregu pak simptomat e këti ankthet frymëzënës të cilin po flasim? Është ndjenjë e parehatisë që personi e ndjenjë, shpesh ndihet si kurse ingulfatun, mund të përjetoj frymëzënje, rajet shpeshta të zemrës, vështirësi me gjumin, zgjohet ndoshta disa herë gjatë natës, ose mund të shoh edhe ëndra të cilat janë të frikshme, cilat përjetojnë ndjenjën e ngulfatjes, pra ankthet të natës, dhe që personit I vështirësohet jeta, mandej të nesërme natyrisht nuk e ka as energjinë e nevojshme për me I kryej aktivitetet, nuk është I përqendrum, ka vështirësi të qëndroj në një vend, është ta ka atë ndjenjën që dëshiron të leviz dhe nuk mundet me qenë I qetë, I relaksum. Krejt këto përshka këtë simptomave të ankthit që a I përjetën, dhe hasim shumë shpesh personi duke me ndu që ka ose edhe mundime në lëkth, shpesh kërkojnë ndim të mjekët, për shambu gastroenterologu, ose kardiologu për të pa se mos ka ndo një shqetësim me lukthin ose me zemrën. Ose me mushkni, sepse gjokësi dhe. Po, tani përshka këtë Covidit, ankthi është me simptoma psikosomatike është I përqëndrum të mushknit, sepse personi e ka ndjenjen që është I infektu me Covidin, ndoshta jam I infektum, ose pri frikës se mos infektohet, a I përjeton simptomat si kurse ata që janë të infektum dhe mund të kërkojnë ndim të pulmologu duke me ndu që ka probleme me mushkni. Natyresh, shpesh nëse kemi të bëj me ankthin, egzaminimet mjekësore dalin në regull dhe personi vazhdon t'i ketë simptomat dhe problemi është se tek ne nuk është se kanë shumë një uri njerëzit për problemet psiqike ose psikologjike. Dhe ndoshta nuk kërkojnë ndim
ndihmën aty ku duhet dhe mbesin duke përjetuar ato simptoma me javë tona, me muaj ton, e shpesh kjo gjendje din edhe me u përkeqësu, kalon edhe me vitet tona në një gjendje të tillë dhe personi nuk e merr ndihmën e nevojshme dhe kështu faktikisht gjithçka shkon keq për shkak një mungeset një uris se çka është problemi, ndoshta shpesh edhe mjekët do duhet t'i orientoni nëse shohin që gjithçka është në rregull, por personit po i vazhdojnë ankesat, pse jo mos të orientohet tek psikologu, tek psikiatri dhe të zgjidhet problemi. Para se të vazhdojmë një sqarim vetëm sepse e biseduam edhe me doktor Besimin, është shumë e rëndësishme që simptomat të përcillen, pavarësisht se ato mund të rezultojnë pastaj mirë, nuk është një humbje kohe, është një mbikëqyrje e shëndetit tuaj, por nëse rezultojnë të gjitha ato analizat, çka do që keni bërë, intervenime, shërbime që keni marrë, janë mirë, atëherë patjetër që duhet ta konsiderojmë të nevojshme trajtimin edhe nga psikologu, sepse janë aq të ngjashme, aq të dukshme, aq të përjetuara, sa që shpesh edhe ne mund të themi s'është vetëm psikologjike se mu po më dhëm për një me. Ato përjetohen, apo Antigone? Pikrisht, shpesh mjekët thonë ndoshta është një bazë nervore dhe gjithçka përfundon me kaq. Pacienti nuk ka marrë shërbimin e mjaftueshëm. Ai thotë unë nuk jam nervoz. Nuk ka të bëjë me nervozën, siç ne në popull i themi jemi nervoz për një çështje të caktuar. Ka të bëjë me problemet që pacienti po i përjeton me mënyrën se si ai po ndihet, ka shi gjithçka që po ndodh rreth ti, po flasim konkretisht për situatën me Covidin, po kjo ndërlidhet me aspekte të ndryshme jetësore të personit. Përveç frikës ndaj sëmundjes, i përmendëm edhe faktorët e tjerë, kemi pas shpesh raste kur personat kanë humbur punën, personat për shkak të situatës me Covid, janë ballafaquar me probleme financiare, janë ballafaquar me vështirësi sociale, në kuptimin nuk kanë mujt me i taku personat e dashur, dhe krejt kjo natyrisht, ata i ka bo me undjenë në një formë të caktuar. Kjo ndjenë që ata po përjetojnë, tashmë është shfaqur me simptomat të ankthit, por baza ka qenë tek to problematikat cilat ai njëtën e përditshme i ka hasë. Dhe që ka ndodhë, kur ata kërkojnë ndihmë të psikologu, thjesht ullet dhe bisedohet me ta për çdo detaj tjetës të tyre, çka atë person po e shqetson edhe po e sjell në këtë gjendje. Dhe më thënë gjinden burimet e ankthit dhe bashkarisht fillohet të ndryshohet në suazat të po themi tashmë me qenë se po flasim për Covidin, në suazat të masave mbrojtëse, nëse ne nuk mund t'i përqafojmë, po e marrim shavë prindrit, kjo nuk do të thotë që ne nuk mund t'i shohim ata. Mund të mbajmë një distancë, më thënë të bëjmë një normalitet të sjelljes, mund të shkojmë në sjellje ekstreme, qoftë të një izolim total, ose të një përqafim sa po takojmë me ta. Prandaj, janë shumë të nevojshme seancat, me pa personi çka po ndodh, çka është ankthi i tij dhe me pa si mundemi me ndryshu problematikën. Po, duke marrë parasysh që edhe seanca psikologjike janë të caktuara në orar edhe në termine javore, me orarin që e shet nevojshme psikologu varësisht për gjendjes pacientit, ne patjetër që duhet edhe vetë të kemi disa mekanizma menaxhues në shtëpi. Si mund ta menaxhoj unë për shembull nëse nuk kam frymëzonje, kam probleme frymarrje? Si mund ta menaxhoj, çfarë mund të bëjmë te shtëpia, Antigone? Natyrisht, shpesh ajo që kërkojmë ne është ndihma në momentin kur përjetojmë simptomat. Kur përjetohet. Na duhet pak a shumë të jemi të vetëdijshëm për ndjenjat tona edhe më përpara se të përjetojmë simptomat. Një vetënjohje, një kontakt me veten i vazhdueshëm, një lloj mendimi mbi atë se çfarë po ndjejmë ne, çfarë po mendojmë ne, cilat janë rrethonat e jetës tonë, se cili prej nesh duhet ta bëj gjatë ditës, një reflektim do thoja kështu. Ku jam unë me jetën time, cilat janë gjanat që po më shqetësojnë, që po më bëjnë me undje mirë, gjanat e mira, gjanat pozitive. Dhe kur ne vazhdimisht jemi në kontakt me vetën, simptomat sikur ankthit natyrisht që e kemi më lehtë me i menaxhu, nuk do thotë që patjetër nuk do të përjetojmë asnjëherë ankth, sepse ankthi është një emocion që na përcjell. Po, edhe ai mundet me u shfaq gjatë gjithë jetës tonë, por sa do ta lejojmë ne intensitetin e tij, varet shumë prej mënyrës se si ne menaxhojmë veten tonë. Prandaj në momentet kur kemi simptoma mund të bëjmë lëvizje të ndryshme, mund të ndrojmë aktivitetin nëse e kemi qenë ullur për një kohë të gjatë dhe kanë fillu këto problemet, mund të qohemi, të bëjmë një levizje, të ndrojmë totalisht atë që parë kemi qenë duke bërë,
të ndryshojmë të menduarit tonë, sepse ankthi përcillet me një mendim gjithmonë. Mm-hmm. Me një mendim që lidhet gjithmonë me ndjenjen e frikës, një mendim I frikshëm. Për shembull, mos po infektohem, mos po vdes prej Covidit, ose mos X person I familjes po infektohet dhe mos po vdes prej Covidit. Dhe momentin që ti e ke këtë mendim, dhe je ulën një te dhe ai mendimi yt negativ, mm-hmm. natyrisht do ta përjetosh atë ankthin, okay. por ti nëse zgjohesh, fillon me bën një aktivitet tjetër, për shembull me fëmijët ose del në barr, merr pak ajër të pastër, fillon që ti automatikisht mendon diçka tjetër, e zaventson atë mendimin. Mm-hmm. Mandej kur vetëm arrin me u shkput paksa prej mm-hmm. atij mendimit, duhet fillosh të mendosh një mendim tjetër. Po prit se Covidi nuk është se po I merr gjitha jetët. Më thon, thjesht me ndryshuat mendimin negativ, me gjetni mendim tjetër. Unë shpesh thom çdo mendim negativ bombardoje me 2-3 mendime pozitive. Natyrisht nuk është gjithmonë e lehtë, por nuk, ne kemi vetë kontrollin dhe secili prej neve mundet me bë këtë. Kjo është shumë mirë, është sikur kur lypim diçka në këshi, me orë të psikologu një mendim pozitiv. A bën një mendim pozitiv? Gjithmonë, në çdo situatë ka diçka të mirë që mundemi me nxjerr, gjithmonë. Se shpesh njerëzit thonë, është aq tërë, është aq zë situata sa s'ka kur gjë të mirë. Mendoj se s'ke shiku mjaftushëm, do shta e fokusu vetëm të ajo e zeza. Shkputu pak prej saj dhe shikoj prej një kondi ma largë situatën dhe gjithmonë do të dalë. Nga rastet që trajton Oliv kur vinë pas Covid, me që trajtohen edhe marrin shërbime pas taj edhe përgjendjen e tyre emocionale, si ka afektuar Covidit tek pacientet nga statistikat e dhënave të rasteve tua që ke pasur? Natyrisht problemi më I madh është momenti që sa po e kanë marrë lajmin për infektimin me Covid mm-hmm. dhe është ai paniku që për momentin I atakon personat, nëse arrin me qetësu veten edhe mos me marrë në mënyrë shumë shqetësuese situatën, natyrisht që gjithçka do të jetë më e lehtë. Edhe menaxhimi I smundjes është më I lehtë nëse na jemi të qetë. Mendimet tona janë më të kfjellta, më të qarta kur na arrim me majt një farë balancit tonin emocional. Edhe ndihma që kemi me kërku ndihma shëndetësore, nëse jemi të shqetësuar, mm-hmm. nuk ka me qenë ndihma e durë, mënyra e durë që kemi me kërku ndihmë, sepse personi është I konfuz, nëse jemi I shqetësuar, jemi konfuz, kemi frikë mm-hmm. dhe jemi të shpërqendruar, mm-hmm. ndoshta nuk kemi me ditë as me menaxhu me smundjen, dhe është shumë e rëndësishme që ne të dimë të menaxhojmë me smundjen në aspektin mjekësor, mm-hmm. Por pa qenë të qetë në aspektin psikologjik e kemi më të vështirë. Mm-hmm. Ndërkohë e përmendëm disa herë për simptomat psikosomatike përmes çaru edhe për shikuesit, simptomat psikosomatike janë domethënë ndjenja që përjetohen, dhimbje që përjetohen, ngjashëm, madje ka edhe temperaturë, ndodh me të vërtetë, por që gjendja shëndetësore tyre është e mirë. Okej, le të themi që e kemi mendimin që kemi temperaturë. Jam infektuar me Covid. Po. Dhe unë e besoj, truri ynë e merr si diçka të mirë që në atë mendim. Po. Fakti që unë kam filluar me besu mendimin që jam infektuar, organizmi on fillon edhe shfaq reagimet fiziologjike, sepse prej një mendimi shfaqet emocioni I frikës. Mm-hmm. Prej frikës shfaqet mandej prap mendimet negative që tashmë mund të jenë çka nëse unë jam infektu, çka kam dëgjuar në media. Prej Covidit mundem me pas vështërsi në frymarrje, probleme me mushkëni, mundem me pas kokdhimbje, mundem me humb erën, mundem me pas temperaturë. Dhe më thonë, krejto simptoma fillon e na duket që ne po I përjetojmë, madje, edhe do të arrim të përjetojmë ato simptoma, sepse truri jonë e merë mesajin si diçka që është të ndodhë. Ekzistojnë shumë eksperimente të cilat bëhen në botë dhe të cilat tregojnë për pjesën të si truri jonë I merë informatat dhe I pranon, I përbrendson si të sakta dhe nëse nuk janë të sakta. Është një eksperiment I njohur në psikologji, kur personi I dënuar me vdekje, është thënë gjithë udhëzimet se si do të bëhet vdekja e tij ose vrasja e tij pas dënimit që ka marrë, I është shpjeguar se ati do t'i lidhen sytë, do t'i lidhen durt, dhe pasi t'i mbyllen sytë, do t'i prehen durt
në pjesën në e venave dhe faktikisht personit gjitha ja kam bo ashtu si kurse të aju nëzimi, por nuk jam prej vërtet venat, po jam bo me një copë okull I cili ka rjedh uje në formë të gjakut dhe personi ka vdek. Wow. Do më thëmë pa qenë i prerë realisht. Kjo për faktin se ai ka qenë i njuftum për informatën e ka pas. Edhe gjithë shka që ai ka ndje, është lidhë. Gjithë shka fillon të truri jonë, kështu që është shumë rëndësi ajo që ka ne mendojmë dhe ajo që ka ne, qëfar imaginate e japim truni tonë. Te meditimet, për shambull, kur bëhen, është pikrisht kjo imaginata, në gjarje të mira, vendet të mira, të koordinuara me frymarrje, ato që I ofrohen trurit, dhe truri arrin me relaksu vetën e tij. Prandaj është shumë e rëndësishme që njerëzit ta shohin ngjarjet e mira, ti shohin aspektet pozitive edhe në situatën e Covidit. Po. Ndërkohë Antigon po kthena te një pjesë po ashtu e ndihshme, është persona të cilët janë me Covid aktiv, edhe të cilët janë të shtrirë ose të hospitalizuar në gjendje pak më të rënduar, a mund të, që në mënyrë psiqike të ndihmojnë vetes pak, ta marrin veten nëse e menojnë këtë pjesën pozitive që po e thu. Natyrisht, si kjo pjesë? Natyrisht që përveç aspektit mjekësor që nuk duhet të përjashtohet asnjëherë, natyrisht që mënyra që është personi I qaset së mundjes është jashtëzakonisht e rëndësishme në trajtimin e së mundjes. Madje jo vetëm te Covidi, ekzistojnë shumë studime që janë bërë edhe për personat e prekur me kancer, të cilët kanë të kaluar smundjen vetëm duke pas normalisht përveç pjesës mjekësore, duke pas një qasje pozitive ndaj smundjes. Çka nuk kupton kjo? Thjesht të ndihemi të fortë përballë smundjes, të jemi në kontakt me veten tonë, të qetësojmë emocionet tona, të marrim frymë thellë dhe të themi vetes se do t'ja dalë. Ajo që ka ne I themi vetës në trurin tonë, do të bëhet se është një lloj, qysh e thamë më herët, një imazh që ne I kemi dhënë trunit dhe truni atë do ta realizojë. Ajo është në funksion tonin. Kështu që t'i japim që ato imazhe trurit tonë, që ato mendime të mira. Natyrisht që një vetbesim më I madh është gjithmonë shumë I nevojshëm kur ballafaqohemi me smundje. Një mos dorëzim ndaj smundjes, me marë pak me sportivitet, me dalë në ajër të pastër, se diçka që ndodhë të rastet e Covidit është izolimi, për shkak se duhet të mbrojmë personat e tjerë. Natyresht në aspektin mjekësor, kjo është një rekomandim që jepët gjithmonë, por duhet të kemi gjithmonë të bëjmë një paralele mes aspektit fizik, shëndetësor dhe aspektit psikologjik. Nëse po dëmtojmë vetën tonë aspektin psikologjik duke qëndruar 10 ditë, 2 javë në një dhomë shpesh të vetmuar, kjo do ta dëmton të jashtëzakonisht rënd personin, gjendjen psikologjike. Prandaj nuk kemi nevojë të marrim masa kaq drastike. Personi nëse ka një hapësirë me ajër të pastër në oborrin e tij, lirisht mundet me dalë, nuk ka nevojë me qëndruar ashtu. Natyrisht duke mos pas kontakte direkte me njerëz të tjerë, por thjesht ti ofroj vetes ti atë, sepse njëjtë si kurse nevoja për ushqim, ne kemi nevojë për ajër të pastër, ne kemi nevojë për diell dhe kemi nevojë për kontakte me njerëz. Nëse ne I kemi ndalë krejt këto nevoja, atëherë kemi thjesht e kemi ushqy vetëm me ushqim organizmin dhe me ilaçe, po i kemi mbyt faktikisht në aspekte tjera. Kështu që duhet kemi kujdes mos t'i mbyllim këto dyrë. Është me që jemi gati në minutat e fundit, e folim edhe me doktor Besimin që ka numër të madh të pacientave që kanë përfunduar madje deri në fatalitet si rezultat I krejt pasojave bardhëse. Edhe por jo çdo herë dhe siç e tha edhe doktori, jo çdo herë gjendja atyre shëndetësore ka qenë ose ka nisur keq. Por a mendon që kemi ndihmu pak gjendjes me këto mendimet psikosomatike, se I tash disa herë sot? Natyrisht paniku I krijuam do ta çrregulloj sëmundjen, do ta çrregulloj gjithë organizmin, sepse tajohen hormone të cilat janë të dëmshme për organizmin gjatë momenteve kur ne përjetojmë panikë dhe ankth. Kështu që duhet shumë të kemi kujdes të mos kaloj situata në panikë, ta menaxhojmë me qetësi, sepse do ta dëmtojmë
imunitetin ton dhe aftësinë e organizmit për me luftu smundjen. Këtë do t'i marrim gjitha to ilaqet, cilat i përshkruj mjekt, nëse ne nuk kemi punu me vetën ton. E kam diskutu edhe me pulmolog me cilët punoj dhe në përgjësi kam marrë informata për tyre që pacientët e cilët po arrin me menaxhu, po të i kalojnë malet, po arrin me menaxhu aspektin psikologjik. Mm-hmm. Ata që kam panik dhe po kanë shumë angth, shumë rase po përfundojnë. Do më thonë, si kur po shihet se personi sa po ka marrë informacionin është ndje I dorzum prej Covidit dhe frika ka qenë aqe madhe sa ai si kur e ka thonë edhe shpesh edhe shprejnë pacientët që nuk do të arri me adal, nuk do të arri me të I kalu edhe si kur këta pacient në përgjësi kam përfundu keq. Kështu që nuk kemi nevoj me qenë njëri prej tyre, mundoni me marrë sa ma me qëtësi nëse për të rasë infektuani. Ky ankthi ka përcjell shumë edhe prindrit gjatë kësaj periudhe, kur fëmijet e tyre për shkak të shkollës, kopshteve që kanë vijuar, janë infektuar në afër njëri tjetrit. Me siguri ke pas raste edhe të tilla kur prindrit e kanë përjetuar pak më rënd. Natyrisht në fillim ishte ajo ndjenja se fëmijët nuk po prekën shumë dhe sikur na krijoi një ndjenjë lehtësuese se natyrisht armëria gjenerata të reja nuk po prekën shumë prej Covidit ose simptomat janë më të lehta. Me disa raste të cilat ka pas edhe ndonjë gjendje më të rëndë të Covidit, sikur kjo ankthi prindërve mandej u rrit. Natyrisht me hapjen e shkollave u rrit edhe numri I fëmijëve të cilët janë infektuar, por në përgjithësi kanë kalu lehtësisht dhe nuk është situata shqetësuese për fëmijët. E përmendëm më herët që ka shumë rëndësi bashkëpunimi I psikologut me të gjitha fushat e mjekësisë, se përmendë gastron e të tjerat, por me që jemi duke folë për Covidin e me që jemi të folë për një rol këtë që është I pulmologut, nga përvoja juaj në laboratorin Olev që keni me siguri së bashku me doktor Shpëtimin, e keni një bashkëpunim me këta pacienta. A ka rase kur ai domos dëshmërisht thotë këtë pacient duhet edhe në anën psikologjike me trajtuar? Natyrisht kemi pas kontakte të vazhdueshme me doktor Shpëtimin e doktoreshën e dije Zullahu, dhe komunikimi ynë ka të regu që disa prej pacientëve me të vërtet kanë nevojë edhe për trajtim psikologjik. Mos të harrojmë se disa persona janë persona të cilët ndoshta historikisht kanë qenë me angth ose me depresion, me probleme psikologjike. E sidomos të këto raste ka qenë rekomandimi që të vazhdohet me seanca psikologjike në të njëjtën kohë, arsa ofrohet mundësia për shkak të situatë, do më thëmë përshka këtë infekcionit, dhe personi dirisa është duke u balafaqu me smundjen, natyresh është ajo pjesa izolimit, natyresh është ajo pjesa kur ai do të marrë terapin dhe ilaqet tjera, por me qenë se ata kanë arë në liv, kanë marrë edhe trajtime për shambull infuzion, dhe kemi gjetë hapsirë shpesh të komunikojmë me ta dhe paka shumë të japim edhe atë mbështetjen psikologjike për ta, sepse më të vërtet ka qenë shumë e nevojshme. Mos harrojmë se ka pas pacient të moshave të ndryshme, madje edhe të rinj, në Olev ka pas një grua shtatzan, për shembull, e cila në para 3 muajve prafërsisht e kaloi, domethënë sa po kishte lindë dhe ishte beba 2-3 ditë me cilën ajo vinte në Olev, mandej kemi pas mosha më të vjetra ku 80 vjeçar për shembull kanë kalu, gjithmonë kam qenë aty dhe kam bisedu me secilin dhe kam tentu pak a shumë me dhonat në mbështetjen time, asa kam mujt me dhonat të për aty. Faleminderit shumë Antigon për këto informacione që na dha. Faleminderit ty Zaron. Po ta kënaqësin që të po ata prapë në emision. Gjithashtu shumë mersi gjithmonë. Faleminderit shumë. Ishte Antigona Qena I Sejdiu, psikologë në laboratorin Olev. Ndërkohë, përveç kësaj ne patjetër që kemi edhe studimet e gazetarit ton Shëndrit Lumi, me cilën do të mësojmë edhe disa ushtrime të frymarrjes sepse janë shumë të rëndësishme gjatë kësaj periudhe, këtij ankthi, kësaj frymëzonjes në cilën po kalojmë sidomos pas tej kalimit COVID aktiv në cilin kemi kaluar. Do takohemi për pak më shumë.